buka, sheqeri, vezët, mielli, vaj, orizi dhe produktet e qumshtit në raftet e marketeve mund të ndryshojnë nga një koriku, pasi ndërpritet ngrirja e çmimeve të produkteve bazë. Me vendim të qeverisë, marzha u vendos deri më 30 qershor, ndërsa prej kësaj date, tregtarët mund të vendosin vetë çmimet e produkteve. Marzhat e vendosura kufizuan rritjen e çmimeve të produkteve, por jo gjithkund. Sipas të dhënave nga Inspektoriati i Tregut, vetëm në muajin maj janë konstatuar 130 paregullsi. Inspektoriati Shtetëror i Tregut vepron në bazë të vendimit të qeverisë për ngrirjen e çmimeve në muajin maj të këtij viti, ka kryer 460 kontrole, ndërsa janë shqiptuar 130 dënime me vlerë prej 2.578.788 denar, thon nga Inspektoriati i Tregut. Ministria e Ekonomisë vlerëson se ka marrë parasysh se në tregje janë stabilizuar çmimet vendore si rezultati stabilizimit të çmimeve të bursës pas 30 qershorit, kur skadon afati për zbatimin e vendimit për marzhat tregtare. Çmimet duhet të konstatohen sipas kushteve të tregut, ndërsa tash u lënë në ndërgjegjen e prodhuesve dhe tregtarëve të demonstrojnë përgjegjësi. Ministria e Ekonomisë u le prodhuesve dhe tregtarëve të demonstrojnë përgjegjësi sociale pas përfundimit të masës, thon nga Ministria e Ekonomisë. Në tregjet e gjelbërta është vërejtur ngritja e çmimeve të pemëve dhe perimeve, qytetarët druajnë ngritjen e çmimeve dhe më shumë pas ndërprerjes së ngrirjes së çmimeve të produkteve bazë. Ministria e Ekonomisë siguron se nga çmimet e lëndëve të para të emergjencave në bursat botërore do të varet vazhdimi i mundshëm i masës për marzhat të kufizuara tregtare.